Bashkialeshi si ka dhënë titullin qytetar nderi, poetit dhe romancierit Rudolf Marku. Në një ceremoni të posaçme të organizuar në nder të tij, kryebashkiaku i Lezhës Pierre Ndreu e vlerësoi figurën e Rudolf Markut, duke cilësuar atë si krenëria e qytetit dhe mbarkombit. Njëri i angazhuar tërësisht dhe gjithmonë kontributor në jetën publike të Lezhës, poetit lavrant të parë shqiptar, poet lavrant zotin Rudolf Marku. Është nder dhe kasi për ne që ta kemi Rudolfin sot tu, zoti Marku në emrin tim personal të komitetit lezhian, të cilin ju aqdensisht të kemi përfaqësu dhe na kemi bënë nder. Të falenderoj shumë për gjithçka ke bërë dhe vazhdojnë të bësh. Gjithashtu është absolutisht një kontributor i përhershëm i gjithë aktiviteteve të vazhdueshme në Lezhë. Kryetari i Këshillit të Bashkiak Ernest Raka i dha edhe titullin e nderit. Për dhënien e titullit qytetar nderi, zotit Rudolf Marku, me motivacionin për kontributin e dhënë në fushën e publicistikës letërsisë shqiptare, si iniciator i aktivitete letrare dhe nxitës jetës kulturore në qytetin e Lezhës. Du thëmë që Lezhë është një qytet që ka një sens historik dhe një sens kulture të madhe. Dhe kur është një erë në jetën e përditshme nuk e ka të vetdije, por me kalimin e kohës sa më tepër të kalojnë vitet, aq më tepër është i vetdijshëm për sensin historik të qytetit të vet. Dhe është ky sens historik dhe këto njerëz të mrekullueshëm që kanë pas fatin të njohë që më kanë bërë atë që jam sot. Desha të shprej, mirënjohjen për autoritetet e Bashkisë së Lezhës, për zotin Pierre Ndreu, i cili ka një sensibilitet të jashtëzakonshëm për krah kulturën e këtij qyteti dhe njerëzit të kulturës së këtij qyteti. Poete e shkrimtar të njohur si Preç Zoga e Vincenc Marku e të tjerë, e cilësuan si një vendim korrekt dhe më rëndësi të veçanë nderimin që Lezhë i bën birit të saj. Ky është një çmim i merituar, nga vetë merituarit që ka dhënë Lezhë gjatë gjithë këtyre viteve që kurse jepet ky titull. Ne mund të flasim për disa çudi të Rudolf Markut, që është lezhian, i cili ka rrezatim kombëtar dhe ndërkombëtar. Dhe Rudolfi është ai që e vuri Lezhën i pari, do të thonë, në hartën e poezisë kombëtare bashkë me Ndocin. Autori i disa librave me poezi dhe romane, Rudolf Marku është vlerësuar me tituj të shumtë, ndërsa aktualisht mban titullin poet laureat. Poezitë e Markut janë përkthyer dhe botuar në shumë gjuhë të botës, duke u përfshirë në disa antologji prestigjioze të botës.